Ekspert vendas dhe të huaj të emergjencave dhe të trashëgimis kulturore kanë ndarë ide dhe praktika se si mund të mbështesin njëri tjetrin për të mos theluar dëmet dhe humbjet në rast të katastrofash. Gjatë një paneli të organizuar në Gjirokastër, ekspertët thanë se individët të cilët ndërhyjnë duhet të kenë njohuri dhe teknika efikase për të shpëtuar objektet e trashëgimisë. Çdo objekt është i përfshirë në këtë planin e emergjencës dhe në momentin kur shkojnë ekipet përkatëse për të ndihmuar, për dhënë ndihmën e tyre, i bëhet një raport situate që quajmë ne. There is many sorts of heritage which are... Kemi mbuluar raste të emergjencave civile që përfshin gjithashtu trashëgimin kulturore në të gjithë botën. Deri para një dekade mendonim se si ne mund të parandalonin dëmet, ndërsa tani mendojmë si të edukojmë paraprakisht njerëzit dhe ekspertët e fushave të tjera për të njohur monumentet dhe vlerën e tyre. Kjo na ka dhënë më shumë rezultat. Shqipëria natyrisht ka jetuar një periudhë të gjatë tranzicioni, ku vëmendja për monumentet ka qenë minimale. Në jug të vendit gjenden më shumë se 500 objekte, monumente kulture të kategorisë së parë, disa parqe arkeologjike dhe natyrore, si dhe një pjesë e rëndësishme e trashëgimisë së artit fetar, i lidhur kryesisht me kulturën bizantine.